Normalisht për ata që kanë mbushur 18 vjeç deri në 24 janë në një fazë kur le të themi kështu kanë mbaruar shkollën e mesme dhe janë në universitet. Normalisht për të gjitha punët e vështira të familjes mendon mami dhe babi. Jo ata në vetvete. Pra janë akoma persona që nuk kanë dalë në tregun e punës, janë akoma persona që nuk po mendojnë as të martohen, as të gjenë një shtëpi, as të lidhin kontratën e ujit dhe dritave për të parë se sa vonohet. As të shikojnë sfidat për të gjetur një punë, as të bëjnë karrierë në vetvete, dhe as të përballen me zyrat e shtetit. As të merren me shëndetësinë në vetvete, e kështu me radhë. Pra, janë akoma, le të themi kështu, në vezën e familjes. Jo në treg, jo në luftë, jo në terren. Janë akoma të mbrojtur. Dhe ka një gjë. Janë dhe ata që merren më shumë me televizionin dhe mediat sociale. Pra, janë ata që hanë më shumë propagandë. Dhe nuk përballen në mënyrë të drejtë për drejtë me jetën reale. Natyrisht, pjesa tjetër është që në atë mosh të gjithë kemi qenë më optimist për të ardhmen, të gjithë kemi qenë më shpresdhënës, në sensin. Pastaj, kur përballesh me jetën, shikon që defektet e njerëzve janë ato pavarësisht nga kush është në qeveri ose kush është në opozitë. Por, po të shikoni pak rastin konkret, kemi vetëm një transferim të vogël të ati 10% nga 91-82 të ati 9%, që është nga ka shumë korupcion në ka pak korupcion, nga që ka vajtur në 13%, nga 6-13%. Pra, ajo shumë, ose pak, është një diferencë jo dhe aqe madhe. Pra, gjithse si ata e shikojnë prezencën e korupcionit në jetë. Më lejoni të japë një element tjetër. Keni parë nëntorin e 2021-shit. Ishte vit elektoral. Të dhënatonat asaj koha. Ishte vit elektoral 2021-shit. Ishte një vit ku, naturisht, çfarë bën opozita për të ardhur në pushtet? Hap gjitha rastet e korrupsionit, është megafon. Çfarë ndodh pasi ti humbet zgjedhje dhe opozita përçahet? Merret me veten, nuk merret më me denoncime ose jo me të njëjtën kohë, jo në njëjtën dedikim kohe, për denoncimin përsa i përket aferave të qeverisë. Kështu që edhe perceptimi i korrupsionit zvoglohet. Sepse tematika e ditës është çfarë ndodh brenda opozitës dhe jo ose ka më pak kohë, le ta themi kështu, për sa i përket denoncimit të aferave të mundshme ose të perceptuara si afera korruptive. Pra, janë të gjitha elemente këto bashkë me SPAK-un që natyrisht mos ta mohim, është një institucion që 6 muaj të fundit, vitin e fundit ka fituar goxha kredibilitet, goxha. 26% është ka rëndësi. Në vlerë absolute është shumë pak. Në vlerë absolute është shumë pak. Por në raport me Shqipërinë është një gjë e madhe. Me institucionet e tjera. Dhe sepse është një gjë vërtet interesante. Por të tregon dhe një problem të shoqërisë shqiptare. Po të shikoni, te partitë politike kanë besim 9.9% njerëzve. Kurse kur vjen tek qeveria ose te një individ, pra te një lider, besimi është gati dyfisht. Gjë që do të thotë që ende sot shqiptarët besojnë tek burrat e fortë, te liderat dhe jo te institucionet, partitë politike. Pra, ende sot nuk kanë besim deri në fund te demokracia. Demokracia është institucion, nuk është individ. Dhe ende sot kanë besim tek burrat e fortë. Dhe ky është një element që nuk le shumë për të shpresuar për ta. SPAK-u është goxha lart, nuk i kemi pyetur për kreun e SPAK-ut, i kemi pyetur. Jo, nuk po flas për SPAK-un, kujdes. Kujdes. Po flas për besimin. Kemi 9.9% të shqiptarëve që besojnë te partitë politike. I kemi analizuar njëherë ato. 19 e qeveria. Pra kjo gjë nuk kupton që. Domethënë, gjithë konteksti i asaj analize ka qenë mbrojtja dyfishimi i SPAK-ut. Le ta themi kështu, ka një problem sistemik dhe në mënyrën e të arsyetuarit. Qartë. Pra, ku nuk ka rëndësi partia, nuk ka rëndësi institucioni, nuk ka rëndësi komuniteti, ka rëndësi njëshë. A i e di, ne të tjerët jemi kotë. A kuptaj. Pra, këtu mban akoma erë para viteve 90.